Që e ki marrë këtë kove këtu apo? E, i mjella do lule, kjo te prej, s'ka dhe. Edhe dheun ja kini nis me zgjidh tash. Po po duhet me zgjidh o babë, se tulifare po qesin tash. Po, saltanet, në mut, mos vet, tu një herë dhe, vlo dhe, o kom. O djali jem. Deshta me të vet diçka. Fol babë. Qyre krejt shokët e mi po shkojnë për haxhillak, koha o, e une, edhe mu dush me më çu djali. Babë, unë pe di, po i kem edhe do borxhe pa la, e si t'i lojmë qato borxhe, kysmet, ku me të çu, babë. Kysmet në mot, sagllom, çoj. Pe di bre djali jem kysmet, po duhet shumë sene mi lo, veç me çu babën ti atje. O babë, mos meno ti, se veç me shku në haxh atje s'fitohet haxhillaku. Pse ku? Ka edhe vene nëpër Kosovë ku mun e fiton. Me fitu s'munesh po me e nis bile. Që tani kur shkojsh atje mu kry tamon. Qysh, haxhillakin mun e fiton edhe në Kosovë a? Po të kallzova de babë me fitu bash krejt jo, me nis e nis. Po a? E mirë që hajde koka qashtu. E mirë, e ku me gju dreqin me gurë? Ha? E ku menu edhe ato, babë, janë një 4-5 vena, po e ku menu unë e bash ato ku bohen tu. Hajde të të kallzoj unë e ty. Ku bohen tu, është e vena? Po. Hajde liku, djali jem. Që? Skënderbeu. Pa. Luftori ma i madh shqiptar, babë. I gjitha kohna. E, liria u nis pi qitina, babë. E Skënderbeu, ta. Ky e ka nis, dhe e të o, bo, edhe që tash unë e te e gëzojna lirin. Falju tash, bo. Uf, faleminderit Skënderbej. Shumë faleminderit. Që, që po të përkulna për lirin, faleminderit për lirin. Ha. Qe, bo? Qe? Ibrahim Rugova. E, përkulu qitu? Po. Se hatri i qitina, na i gëzojmë tash lirinë e tëna të mira. Pasha Zotin, po, Ibrahim Rugova, pasha Zotin. Qe, bo? UÇK-ja, dëshmorët e kombit. Këta e kanë dhonë jetën për liri, që na tash e gëzojmë. Qe, falju tash. Wow, faleminderit UÇK. Zoti edhe ju faleminderit. Hajde. Ha, djali jem, më çove atje, më çove atje, ani mirë shumë. Mirë djali jem, e gurt, ku mi gju gurt? Hajde me mu, ti se unë të kallzoj ku mi gju gurt. Hajde. Qe bo, merri qëta dy gurë qëtu. Tash? A pe din ku duhet mi gju? Ja, di ku? Qe ku është qeveria? Ha, qitu, a? Qe, qitu. Ma fort, ma fort.